Këtë të diel besimtarët ortodoks kujtojnë tre nga shenjtorët më të rëndësishëm të besimit të krishterë, Shën Vasilin e Madh, Shën Grigor Teologun dhe Shën Joan Gojartin. Këta tre shenjtorë janë nga ndriçuesit më të mëdhenj dhe më të shkëlqyer të krishterimit. Janë nga teologët më të rëndësishëm që në ndriçimin e shpirtit të shenjtë dhanë një kontribut të jashtëzakonshëm në teologjinë dhe himnologjinë kishtare. Shën Vasili i Madh kremtohet më 1 janar. Shën Grigor Teologu kremtohet në 25 janar, ndërsa Shën Joan Gojarti më 27 janar. Por kisha, me urtësinë e saj vendosi datën 30 janar që të kremtohen së bashku për shkak të shenjtërisë dhe kontributit të veçantë të tyre në fushën e teologjisë. Të tre këta shenjtorë ishin shumë të arsimuar dhe njihnin shumë shkenca të kohës së tyre si në teologji, filozofi, psikologji, sociologji, matematik, astronomi, fizik. Por megjithëse ishin kaq të ditur dhe të arsimuar, ata ju përkushtuan shkencës së shkencave, teologjisë dhe jetës shpirtërore. Dita e sotme është frymëzuese sidomos për brezat e rinj që të ndjekin shembullin e këtyre dietarëve e të përkushtohen në formimin e tyre intelektual, shkencor dhe shpirtëror. Fakti që këta tre shenjtorë ishin dhe besimtarë dhe shkencëtarë vërteton se shkenca dhe feja nuk janë të kundërta me njëra tjetrën, por janë dy rrugë paralele që kanë të njëjtin destinacion, bashkimin me Perëndinë.